Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar pas vendimit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste për të mos hequr imunitetin e Belinda Ballukut. Berisha u shpreh se me këtë vendim Rama ka mbyllur dyert e Bashkimit Evropian. Sipas Berishës, Rama doli në mbrojtje totale të Ballukut, duke vënë kështu peng kushtetutën e vendit. Edi Rama hoqi çdo lloj maske dhe doli publikisht në mbrojtje totale, duke vënë në peng kushtetutën e vendit, ligjet e vendit, ndarjet e pushtetit dhe procesin e integrimit evropian. Edi Rama ju tha shqiptarëve sot se Belinda Balluku është e paprekshme, se skapi është një zero me bisht, se drejtësia nuk ekziston, dhe se ai nuk ka ndërmend të përfill asgjë nga kushtetuta dhe ligjet e vendit. Edi Rama sot sfidoi çdo shqiptar, sfidoi qytetarët shqiptar. Ky është një sulm direkt ndaj jush, ndaj dinjitetit tuaj, ndaj lirive tuaja. Ky është një sulm me të cilin Edi Rama ju thot ju se ai qëndron mbi ligjin. Ai sot dëshmoj më shumë se kur se është i gatshëm t'i përdor mandatet e tij të krimit si bajoneta kundër qytetarëve shqiptar dhe interesave të tyre në tërësi dhe në veçanti për mbylljen e dyrve të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kryedemokrati ndër të tjera bëri thirrje për protestën e 12 marsit para parlamentit për të kundërshtuar vendimin e marrë nga maxhoranca. Berisha u shpreh se zgjidhja është në duart e qytetarëve. Fjala është e qytetarëve. Parlamenti është totalisht i aneksuar. Është një instrument i narkodiktaturës, i pushtuar nga Edi Rama. Drejtësia shumëzohet me zero nga Edi Rama. Me datën 12, të gjithë Shqipëria para parlamentit, në një protest në një kryengritje paqësore më të fuqishme që ka njohur vendi. Zgjidhja është vetëm në duart e qytetarëve. Unë kam bindje se shqiptarët, pavarësisht nga bindjet politike, njerëzit me integritet dhe njerëz të ndershëm që jetojnë me djersën e ballit tyre, nuk do pajtohen kurrë me këtë vendim të Edi Ramës. Berisha theksoi se detyra e opozitës është që të jetë në krah të kushtetutës dhe shtetit ligjor, pavarësisht reagimit të drejtësisë.